Përshëndetje, unë quhem Giuliano Blisku dhe jam në përfundim të shkollës Akademia e Arteve Dela Regjizor. Gjithashtu jam edhe asistent regjizor dhe aktor I pjesës Lule Dielli. Kur regjizori Adonis Filipi më tha që do të isha bashkë me të në projektin Lule Dielli, ishte një sfidë, por edhe diçka ndryshe nga ajo që jemi mësuar të punojmë në akademi. Projekti Lule Dielli, bazën e saj e ka nga një proces shumë I gjatë që është dhe tema kryesore në botë mbi temën e emigrantëve. Kurora e gjithë kësaj ishte në një gjimnaz në një rreth të vogël të Shqipërisë që ne do të vazhdojmë dhe do t'i japim këtë lloj shfaqje kaq interesante dhe ndryshe. Kur shkuam në një gjimnaz, sigurisht ishin shumë të rrëzuarshëm në fillim dhe nuk donin fillim ta dëgjonin ose ndoshta nuk kishin kuriozitet, por në fillim mora situatën në dorë, dola dhe I fola që vetëm të mbanin qetësi dhe të shijonin gjithë punën që ne kishim bërë dhe në radhë të parë që ata të përjetonin emocionet e ndryshme. Dhe gjatë momentit të shfaqjes kanë vënë re shumë gjëra ose jo gjëra në sensin e marrjes së tyre, por ndjesi emocionale që pashte tek shumë student që ishin gati që të ulërinin atë moment dhe të thoshin stop kësaj gjëje, stop kësaj makabre, dhe stop gjithë dramave të ndryshme që janë duke ndodhur nëpër botë. Ai ishte si thua një satisfaksion shumë I madh edhe për gjithë grupin që ne kemi arritur që të sjellim një mesazh kaq të fort dhe jo vetëm tek ata që e kanë përjetuar vërtet emigrimin, por dhe ata që e kanë dëgjuar nga të afërmit e vetë.